dhënë edhe vlerësimin tonë. Kjo përkrahje e qëndrimit edhe të deputetës Satovci nuk është as kundër qeverisë, po as nuk është pro sindikatës, sepse në shumë të në raste po kemi sindikata që më shumë e luajnë rolin e partive, po kemi edhe parti që luajnë rolin e sindikatave. Në këtë rast kjo ka të bëjë më shumë në përkrahje të punëtorëve të arsimit, të cilët e meritojnë një pagë dinitoze, por njëtën kohë ne mendojmë që tash me ligjin e pagave, çdo gjë do të vijë në vendin e vet dhe ky problem do të zgjidhet në mënyrën më të mirë të moshme, sepse ky ligj do t'i adreson gjitha kërkesat edhe punëtorëve të arsimit, edhe punëtorëve shëndetësisë dhe kjo me një farë mënyre do ta krijon një momentum që të gjithë punëtorët apo shërbysit publik do të jenë të kënaqur. E për çështjen e mos ekzekutiv